Po ju luca çuna 1000 veta o. Çuna. Çka ka Gucci më bu? 150 e çoni 1000 çuna 169. Hajde 1000 rrët zoti pas. O çuna. She, she, she. 160. 1000, 1000 çuna shpërndani live-in apo. Po Guxho, po që Ose të vone super. Po pse vlla? Ka shkrimi i madh vlla. Çoni 1000 veta i rrët zoti vlla. Gest baba vlla, gest tabak i çashty. Goli nga Ndërlekti përshëndet të lungu. Veta çuna. Ule pak zërin vlla se dëgjohet këtu vlla. Gënar, 1000 veta është 67, hajde edhe 30 veta se lat name apo. A shoku jem ky Olsi, rri këtu në Bruksel. Po çuna gjuni e çoni 1000 veta apo. 980. Je në Bruksel ti Emilian? Po, Po do që ka drejnë. 980, hajde 1000. Qa bojë? piç Po mirë. çoni 1000 veta vlla, o si prita vlla. 1000 veta. Lere, lere, s'ka gjë vlla, mos e vrit manim. A, na e ulët vlla, çoni 1000 veta vlla, turpi boc. Një di vlla, di, nuk lere burr. 1000 veta djema, 1000 veta se është turp se një kap lungo fjerit 1000 veta. Çoni 1000 veta çuna. 1000 veta për lungun, si e rënën. Çoni 1000 veta çuna. Për mali gajtë në po. Për lungo. Qa bun alan me 935 ar po. Po ku që sa ke live ti vlla? Për lungo, bën kontrakt, bën kontrakt. Se Gucci, Gucci është Po e çojnë një veta tona. Fut një tjetër ata. Ma fut. Ma fut nga çuna. E, je, filloj me komentu ke. Ma fut pas, ma thuat një mirë pa. Përtani lajti mo çuna. Çojnë 1000 veta çuna. O që na ndihmo tjera vlla. Çuna she, çuna she. Qa pati Gucci, iku Gucci apo s'ka mund internet vlla? Iku Gucci. 900 veta në të orë është rekord botror vlla. Po është herët e ti këti o lungu. Ora, 10:15. Sa kohë në Shqipëri, i lam pa punë ata tjerta vlla. O dje nesër. I lam pa punë ata tjerta, i lam me 7 veta. Imagjino të shofi Kozaku që keni 1000 vet, për shembull Kozaku me 300 vet, për shembull. Çmend Kozaku, ë? O si e more vesh fortë ti vlla. Më shau Kozaku dje prap vlla. Pse? Distas me. Shau nga familja. Kozaku i Çfarë? Jo, po se saj, vlla, të lutem, jo, vlla, është çuni mirë Kozaku, është njeriu mirë. Jo, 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 është njeriu mirë, të lutem vlla. Të lutem vlla, është njeriu mirë. Unë nuk mërzitem, jo, është tjetër, mos të lutem vlla. Më shau kishte pire fal vlla, jeta është e bukur. Është nuk dua sherre Olsi, unë nuk dua probleme me asnjë vlla, për zotin. Ne jemi larg problemeve dhe bërë. Nuk dua unë vlla. Ti je për një peng të shi o lungu. Unë jam peng në San në Città del Messico, unë Olsi kam San Paulo. Olsi, unë kam vendosur Olsi mos të merrem me njeri, mos të ofendoj njeri, do shikoj punët e mia vlla. O lungo. Unë nuk dua të ngatroj me njeri vlla. Nuk dua. Guys, you think you lot can help me get to A1? Fort, I'm shajnë, in për në sjera të fort. You think you can help me get to category A? Vlla, ato që shaj nuk janë fort, janë legena. Fort e tja. Nuk kam gjë me njeri vlla. Nuk shas, nuk shaj burri. Ata janë të fortë mes. Ne si jemi të fortë ashtu që shajnë. Unë jam peng e çuna në San Paulo në Brazil. Ne do të me apartament. Ne jemi të fortë kur ta gjejmë mundësinë, mbarojmë punë. Olsi, qa thosha unë? I bet lek pra të njeriu në dha, po akoma. Kanë bërë edhe një 6000 euro. Po sa duhen 200.000 euro djova, se unë isha atje, po ika unë se 140.000 janë bo. 140.000. Jo është njeri që është smur, vlla, unë vajta atje, mbylla live-in dje, u futa. Është Azari hodhi dhe story. Kishe edhe mua. Ore po mu Faleminderit për shumë mua valla. hapë një gofan të gjej një Po ma akuzoni shumë. Olsi, po ma akuzoni shumë vlla që s'ke vajtur, s'ke bërë. Ka ardhur, ka ardhur. Po lungo, po për mua dhe hapë një gofan të merë në një shtëpi të strohem ore. Është njeri Ku do ti në Angli ti apo Shqipëri? Në Angli vëlla. Në Angli. Jo, jo me ma ble shtëpinë, po më ndihmoni pak të me depozitën ore. Ti me depozitën. Ti hedh një 20 e 30 që ta kem një vendin tim. Ishi që do të mos e thuj mos të dalë është blajmë edhe fik. O Lungo, edhe okej, o o Guxë, edhe unë atë po mendoj. tha. Këtu bëj bëj 45.000 depozita. Aq, po mendoja këtej në Angli vëlla, ma morën shtëpinë. Edhe unë po. Po, Në Spanjë dhe në si Angli. t'ja bëj, edhe unë ku ma hapi GoFund po e mendoj. Ore po juve pas të jeni në shtëpi, unë s'kam më shtëpi, po rri fshehur si. Ne shtëpia më Guxë paguajmë 2000 euro qira. Unë s'po gjej dot asgjë, po nisi da Apartament, ju shtëpi. Çojeni dhe një trëndafile, çuna. Kam 4 vjet Guxë sa qira kam paguajt këtu e kisha ble shtëpi. O Emilian, E dak. mu më gjërë në vim, po më shkon 1 milion. Olsi, Ose paktën gjej ndonjërin ti paguaj ato takse sikur është në emrin tim. ore. A vlla. Vetëm që të më japin shtëpinë me vlla, je depozitë. shumë rob i mirë, vlla, kam shumë respekt madh për ty, vlla. Për Zotin e madh. Është mirë. Edhe unë për ty vlla, e di ti. Vlla, Këto plakut, plakës betohem, je shumë njeri me vlera të mëdha, vlla. Do fort, mirë vlla, të të bëj Jam shumë i lumtur. Ata bëj Po, pyetje them vlla. sa të duash, vlla. Sa Vlla. të duash, vlla. Vlla, ke vlla ti vlla? Po. Unë s'kam vlla, të kam ty vlla dhe ti që ti s'do, do më lesh kur falt mua. Ai Me zero. mendime pozitive. Dhe unë nuk dua shok që të vi për mua, kur kam hall, unë e dua të më ndihmoj me mendime pozitive, me korajo, Thank you. më japi ndim mentale, se nuk është e thënë që të keq, jam fal ta mbaroj, vlla. që aty pjena këtu i vjen. Unë ti është Azari, nuk është e thënë që do të kesh një shok ta kesh për interes, që ta kesh për interes, vetëm. Do më thënë që ja ta më ndihmo mua me shok, me lek, jo ore vlla. Shoqëria është dhe kur ti e do tjetrin pa interes të lidh gjë dhe të pëlqen si njeri dhe Shoqëria mbështet. është kur duhesh pa interes, vlla. Kur duhesh pa interes, po. Edhe ti, Pastaj tjerat vinë vetë o Lunga. Olsi, ti ku pëlqen me mua ti të them mos bëj qefin, falë Gucci. Kur ndihmove Rihanën atje vlla, që i bleve televizor dhe telefon, atje Rihana mua e më ka pëlqeti merituar. shumë vlla. E ka Është një gocë që kisha unë vlla, e ndihmuan se ishte gjëna. Rihanna, Po, është një gocë që ria unë i blem televizor. tu shor Rihanna atje. Këngëtare amerikane, valla, është super. Jo, jo, është një gocë në Kolumbi. E ajo di si më tha dje mua ajo Olsi? Shqiptare? Se ajo vajti në koma prap vlla, e more veshti? E mora pa vesh të shkume, të shkume. Edhe më tha mua ku e ke Olsi, s'kam parë me, tha qa je prishur, tha je zë me Olsi, më tha mua, jo i thash unë. Po ka qenë o kena qenë kështu në live ndryshme. Po, po kur rri do të unë pa ty e Lunga, po qa thu ti? Më ke mbështetur shumë vlla, duhet ta pranoj vlla. Ke ti vlla ta them sinqerisht vlla, ke influencë shumë pozitive. Ke influencë, o Emiliano, Gucci, o Emiliano, unë kam një gjë vlla që nuk bëj qefin kot njerëzve vlla. Unë them ç'a mendoj vlla. Unë nuk unë ta them sinqerisht vlla. Olsi ka Edhe shumë Pinjolli të do ty. Shive edhe Jo Pinjolli. çiko Emiliano, Olsi ka influencë Po e di pozitive. e bini se njohim edhe Olsin në burrë, Jo, kemi jo. fakti, Jo, Olsi çiko, është i vetmi që s'ka shajt një herë në një. Do të them një gjë vlla. Mua më ka thënë dhe çunat në Kali, baje mirë me Olsin, mos e prish, se është çun me vlera dhe të kanë mbështetur shumë. Edhe një çun nga Dibra në Bogota, edhe të gjithë. Edhe kjo është e vërtet vlla. Olsi ka influencë shumë pozitive në TikTok, që unë kam vënë re vlla, kam studiuar. Ka shumë influencë pozitive. Kaq. Edhe mua më ka dhënë një ndihmë të madhe se ku je o miri si o si je vlla. Olsi më falë se po flas shumë s'flas me. Përshëndes dhe Medi Senin e çuna. I kërkoj falje Medi Senit që e dhjeva. Po, qa të bëje Medi, më zuri pia, vlla se dhe Medi e kam qanë. Është robi i mirë, më kam mbështetur dhe Medi shumë. Qa i bone, e shave? Si, E shave Medinën. nuk e shava vlla, po më kapën ca kriza vlla dhe u pendova vlla. Po qa të bëj unë se bëra me dashje vlla. Nga pija. Futja një nga e djatha Lunga, se të ka marrë malli. Vlla i shau se qa dhe mua. Jo, jo, nuk shaj me njeri, unë, vlla, unë s'kam shaj njeri. Shaj njeri, Po shaj ti, njeri. po bëj një pyetje, vlla. Ke parë shaj njeri unë deri më sot, vlla. Nuk shaj unë njeri, vlla. Unë atë ditë nuk e di sa më thuri. Mund tha Emiliano, tha është shumë pozitiv, po ne Po Lugo, jepi çik muhabet Gucci, do shoh se jo live me Gucci. Po Gucci na fal dhe Gucci ka mbështetur shumë. Më ka mbështetur, ka gjuha, Martin, faleminderit vlla. O Gucci, më fal vlla dhe Gucci më ka xhan, e di që më ka xhan, se është nga zona ime, më ka mbështetur dhe Gucci. Unë do t'i gjoj një palë avion Gucci-t nesër, se e kam bërë gabim. Një palë avion? Po. Po, prit valla, pse ulesh ti? Prit, o bërze, prit pak. Ngri pjatë. Jo, jo, s'ka gjë se duket tulla. Pjatë, nuk ka ligji këtu. O, zoti i madh, boliviania që nga kështu me heqje stresi, vlla. Ke pi veç kol ti dhe Lungo. Jo, re, vlla, unë kam pirë. U doshë ca rusë. Unë jam i lumtur e çuna që e di pse jam i lumtur o Sazari. Jam i vlerësuar nga njerëzit këtu në çdo vend që vete. Kam njohur njerëz, e di kush janë njerëz të mirë o Sazari, ata që bëjnë punë të fuqishme dhe janë njerëz të thjeshtë, njerëz të në kem në tokë. Çfarë do të thotë kem në tokë? Njerëz të qetë, nuk jo bëj llapa llapa, jo unë bëj këtë, bëj atë. Ky çuni po kujton çunat e Kolumbisë mua. Pa të bërë qefin vlla. Jo, jo, jo që i vllai. Unë kam takuar shumë njerëz vlla. Ka shumë që bëjnë llapa llapa. Ato që du me rrion tani. O vlla, më kupto ku du me dal. Unë kam njohur njerëz, për shembull njerëz që robi duket që në muhabet. O vlla, di çka kam vënë që unë që njerëzit nuk mos Unë po them i gjë që njerëz, o çuna dhe i trëndafil. Unë po them njerëz të thjeshtë, unë kam qenë njerëzit që janë thjesht vlla. Edhe janë njerëz inteligjent dhe janë të rrallë me i gjet vlla. Se unë kam njohur për shembull Medelin, njota ca shqiptar, jo ai takohemi jo këtu, ai vetëm gënjenin. Po kupton? Vetëm 5 vetëm më dolën tamam mua. Ti je i gjashti vlla. Ti je nau. Më dolën pa të gënjyer, pa të bërë qefin, unë s'bëj qefin. Por mund tha kush është se dikto vazhdo ta kush. Kush është njeri? Kush është unë do të besoj. Ama është gjë e mirë kur të hap derën në njeri, po e di çfarë sikleti i madh është. Ai thot kishe të me muaj që stokoja shqiptar tha o Gucci. Po më kam kaluar, dëgjoj tha, kam kaluar unë tre ditë pa dëgjuar gjuhën shqip thon Unë burr. tremba se thash po s'marr. E, imagjinon ky 3 muaj ne pa shqiptar. Pa, ka njerëz keq plot bota. Pa taku shqiptar. Ka njerëz Sot ka taku këtë. Kush Po jam është? i njohur TikTokun, të rraj, bëj çfarë do bësh? Po kote tulin TikTok, tulin. Ka ndodhur i ka ndodhur jam anku. Olcit bëj një pyetje vlla. Shajnë do bu, shajnë, do bu, shajnë. Është e vërtet që shumë njerëz u kanë ndodhur që i kanë kapur, i kanë rrahur. Fillon. Tani themi drejtën. Oh, thank you. Di sa tha shajnë vlla, po pa mollën e ka shqiptar. Dakor. E, thuj Fatjoni ti ke piti thuj o xhe Po xhi Lugo, para e di javë. çfarë ka, e di çfarë është muhabeti, kur ke famë, kur ke famë mundohen me të rraf se se bëjnë emër njerëzit për të rraf. O vlla, dëgjoj çik vllai. I ka ndodhur diamantit shumë vetave. Tani Shani milet vlla, vetëm mos shani milet, mos unë sa njeri ke dëgjuar mu me shaj? O Lungo, o Lungo, shikoj. Ka bëj dot Zotin. O Lungo. Jo, jo, nuk jam takuar rastësisht, jo. i- Jo, O Olci, po vlla. Ti më the Emilian, ti më the kështu kështu. Po, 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 po. Më dha emrin, s'u në TikTok, më dha emrin, hyra në TikTok. Po e kam unë TikTok, po e kam kështu, s'kam unë. Po nga që e pash ishte aty afër unë, ishte në San në Santos. E, e, është 7 km ashtu. Me qa ike atje Lungo? Në autobus vlla. 156 atje? Po. Meja i thun 6 aty kështu, thun Meja, i ke 6. Ore kjo boliviana që nga super vlla. Pa ndash kjo. Unë po. Nuk ma më një gjë të këqija me Olungo. Nuk ta harroj vlla. Faleminderit shumë vlla. Olungo nuk Isha, se vlla, unë se thot me. Unë para 3 ditësh, unë para 3 ditësh isha i stresuar vlla se hyra çim depresion. Po më sulmuan shumë këtu në TikTok, po më shajnë nga familja, nga motra. Po mos i kthe përgjigje ti, mos i lexo ti. Edhe u futa, Mos i lexo, kur si lexon të çmenden fare ato. Mos i lexo ti ato. e di vlla, po ndonjëherë të kapin kri, të kapin ato momentet. Po Po Gucci tash na ti- fala vlla. Tash ti ti do të jesh edhe personazh publik edhe nuk pranon çamë. E marr vesh vlla. Po Emilian. Eden. Tak. Thotë do ikim Bolivi, këtë i them të shkojnë Santa Cruz, këto shokët e mi ta çojnë në xhungël atje të shikoj gjëra kështu që ka qejf ky me pa. Në pyll. Pyll, po. O, po, po, futet live nga atje. Live. Futet live atje në pyll lungu të t'i vis pak po direkt. Po va. O Lugu, mos prano se të pas kanë bërë neni. Po Olsi, po me di seni se kam parë me vlla, s'po hyn me live edhe. Kush e kush e ka medi, po në herë, hyn në herë. Po shumë me diseni e qemi. Është një çun i mirë atë. Kush është me diseni? Me diseni njëri nga Kos i Kosovës, edhe nga Zvicra. Çe qyteti do është Kosovës ai me diseni? Po miri, faleminderit vlla. Po Lugu. I çe i çe qyteti do është? Rrova tani, po si Pejës, Lugu, Pejës. I Pejës. Po medi është i rritë në Zvicër, po ka lind në Zvicër. Si e rrafsh Dukagjini. A ka lind atje ai? Aha. U fut dio. U fut die medi e Olsi. E kam çunë, ne? Po, Ha? po. U fut die medi te mua, erdhi die par die. Biç. Po dak, po çe Fatjoni i Sanxhilit. Kush e? Fatjoni ish me Shkodrani, e që rri me boli. Fatjoni. Ç'o thon Fatjoni? O Fatjon thuj, mos pi mollë ka Është duku është bo është bo xheloz se po pi lungo edhe i jo. Ka ra von fare prej mollë, thuj pa. Na Nuk pa e maj mend, vëlla, veç me të thonë këtë. Po që nga i mirë ky kafe e Bolivisë vlla. Prape. Do pak të dish diçka të marrë me mend. Ku shkon më në Evropë, vlla? Ku shkon më Bolivian, vlla? Gajton për shembull? Po po po. Kurse Kolo rri 16. Non conosco nessuno. Unë nuk di gjë vlla. O Emilian, tregoj që 98-shin. 97. Ne po ja këtë pjesë shku boli në këtë këtë Bira i shku boli poshtë aty. që vlla. Para jave ka pi Fatjoni lungo 97. 97%. I'm hiding in this place I'm not even meant to be here. Vetëm mos merrni penga çuna, se unë tani jam spat vlla. Sa du të një vlla. Prit e kemi mi këtu se na cau. Prit e kemi plera. Prit, prit, prit. Prit se na shau ky plera. Leo, ka 98 thotë. 97, jo 98, 97 o Leo. E kapa mi unë vlla. Po Gucci ere vlla. Na mbyti Gucci e çuna na griu. O Gucci. What man used to do when I had no water in the city. Hajde Gucci. çuna shkoj 1915. Jore O jam nga Gucci. Nga Semani, jam nga Semani. Jo, po nga tjerë, Nga Semani, jam nga Semani. Po çuna, klasi, klasi O Gucci. Salcuni në San Paolo. O Gucci. Atë qenë. Super fare, unë jam grenza vlla. Unë jam grenza, Jam jam gjumër. jam pira zja vlla. Kanë dalë nërë. Jore jam tre, po dy aty një një tre. Jo, unë më shumë vlla. Vlla, faleminderit shumë vlla. Vetëm nga ata vlla. Nuk sa njeri unë vlla, unë jam Nuk jo, vlla, ata, ti Po vlla, unë nuk shaj dhe nuk shes njeri dhe nuk nuk e hedh bukën poshtë kur s'pi e punë vlla. Mua prandaj gjeti kaq veta vlla. Jo, për mua e di ja ta shpjegoj unë vlla. O Sazari, do ndihmoj çik vlla. Kur një njeri të fut, jo çik o Sazari, unë e mendoj kështu vlla. Kur një njeri të fut te shtëpia, po jo prit o vlla. Unë e mendoj kështu se unë kam futur vetë njerëz, You man, I'm pjesë gonna të do too. po I can't quickly. Kur pjesë të fut te shtëpia. Po jo çik o vlla. Kur pjesë të fut te shtëpia, dhe një bukë, për mua është një gjë e madhe vlla dhe Për mua është një gjë e madhe vlla dhe unë e, nuk e harroj vlla se unë i kuptoj njerëzit. Po vlla njeriu i ka zemër pastër duket. Nuk është puna te leku. Duket njeriu zemër pastër. Oh my god. Po që Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Rahman Po po ja ti si je ti vlla. Mos bërtit o Lungo se ka shku mu fal Gucci. O Gucci, o, o Lungo mos bërtit se ka shku mu fal. Po e ul zerin, po e ul zerin. Jam shumë i lumtur vlla si isha të rrethuar këtu më vlla. Kam qenë vetëm vlla 3 muaj dhe Mendra po. Po ka po ka nevojë robi e burr për të shfrytëzuar. O Alba, po jo amigo. Po vjen që tam me dëgjojnë se shumë. Bravo edhe. Nuk e Kena marrë Lungon peng o Aldo. Si duket sa ka, po ka njerëz që vetë hapë, pa. Varet nga njeriu, o vlla. Për shembull, o vlla, Gjuçi, këta çunat në Kolumbi që më respektuan mua, vlla, unë si harroj kurva e vetë ty. Se se ata më hapën derën kur isha në vështirësi unë. Hiç amigo, për zotin je ty nej. Më respektuan për atë që isha. Ata se rroni për mua, po thjesht nga gjë e panë, si pra njeri mua. Ai e di që unë s'flas. Dhe unë për ata s'di t'ja unë flas duke se unë nuk nuk po tha unë nuk dua ta di as si të quaj ty jo, po ta them sinqerisht. As si të quaj, as sa se unë nuk dua valla. Nuk dua të di punë e tjetër, valla se goja shpëton ndonjëherë valla. Nuk nuk dua ta di. Jo, unë nuk flas, jo. Jo, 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 nuk flas, jo as dua. Allahu liman hamidah. Gucci ça u bë valla. Po falet ai, po falet. Nuk e zonë. Telefon, po, po, mama, Allahu Zoti i madh. Allahu Akbar. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir E vura, e vura. O sa jam kënaqur. Borreli hiç amigo, shi. Mirë, qetësi. Jo, unë kam bërë çuna, unë thash nga Çka ke bërë ti, si ke qenë amigo? Po tha unë vetë çunin, jo që vaj, kam dhejnë me atë që thash, po, pa shka se ti, unë kam një keq, kam gjëra pa për furça. Se ne ba. Po, kam kusht, se ka halla ime është për të gjaja ti. Jo pak, ba. Më them vetëm një fjalë. Unë nuk them se di që se ma i funim, se si më lojë. Los poker aty ka ajo poker face-ti? Unë të thash pra të ti thash që mendoja, ata Duket thash kena unë qellu pa- ditë mi të Pa e volin. ditur çaj ke, do unë ta thash. Jo, jo. Po unë ata thash. Po pa. Unë ata thash si e mendoja. Po. Do të thënë, po ti ishte ashtu po ti isha, unë të ore. Do të thënë, është çuni im. Ja po ne, po jemi. A u lirova amigo? Jo. Shqyr, shqyr për zotin. Jo, jo, më kupto ku du me dal. Unë ta thash sa mendoja për atë, se unë kam një tip vlla, unë i them gjëra drejt për drejt. Do të thënë, një kështu ti kështu. Po të thonë. Është, po është i vlla. Është që do të talli njerëzit. U gjen. U gjen, bravo. I njeh njerëzit. Vend që ka të, të fortin. Do të thënë, Kush e njohin. Ti që e njohin s'bën. E i thumë qorë, ti se di, ne thumë qorë. Se di se unë Qorë Naimi. unë kam vite që se kam E di parë. pse vlla. qorë Naimi, Po, se ka ka qenë dhe një, ka qenë qenë dhe një që një Mondi, Mondi çfarë është. Kush o Mondi? Punonte në fabrik mishi, ai ishte kështu punëtor. E kam e mbaja shtëpi atë e ndihmova nga Gjocaj. E ndihmova. Mondi, Një vllai, ore, një vllai je nga Elbasani, po pse? Hajde ta Po, po, tregoj. po, po. Se i pa pa. Nga Elbasani o Boli. Boli Anderlekti, do Lungo. Boli pa Elvanën. U bloku Lungo, iku. E morën Lungën. E morën Lungën, o vaj. Dhe këta nga mos i ka isha si ka telefoni nga balkoni. E morën Lungën, ai se kishte. Ka 18 atje ai. Se ka ndërtesën të mëdha aty, ha? Po po, shumë. Po, ha? Aty ku janë to janë diku ke ka 7-18, nuk e di. Fiksime kam në Brazil, jo, unë shku. Me vizitu. Shkon shumë kullaj më shku atje, as nuk kushton shumë jetën. Po, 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 për fiksim e kam, po ja, kur të bojna me letra, kështu kam për të shku një javë për qef, a 10 ditë. Ja, më s'ke nevojë me letra ti. A di, di, po ku, unë nga këtu ku, ku jam, s'du të dalë pa letra. Ah, okay. Po pse thonë që aty është kollaj me i bo letrat aty në Spanjë? Po, po, jam, unë kam dash me i bo me gjithë familjen, a kupton. Po, po, po. Me i bo gjithë bashkë, jo, se kështu vetëm isha bo. Si bo me do? Jo, më të prit me rregullu, ja. Më të prit me rregullu, ja. Problem me me për dogano. Keq fare, më. E në takojmë me këtë. Po ti nga qa fshati Elbasanit je vlla? Unë jam nga Zebenishti. Ti nga Peqini vlla, mi njeve mua. Po ti live pyet atë e lumë. Lumë është telefoni, bëj mua bet me atë shokun. Jo, jo. Ta fusim dhe Dianën e vlla. Po, Dianën fut. Diana Rihanna, Oci. Futë. Është ajo imja bash goca ime. Goca jote? Po, kolumbiane. Kolumbiane? Po, po fute po goca ime kolumbiane. Kam unë këtu. Unë kam 4 vjet ashtu edhe s'ma kaj. E ti po unë. O Emilian, E, nuk e di që Juliana bika gjithë shoqët e vetëm, kam shi gjithë shoqët e Julianës. pa, Ere, o çuna. O, o lungo të përshëndes, O mo. Emilian, po më përdor për kam Përshëndetje. Herë, mi shku tavë. O Emiliano, të përshëndes, mo. përshëndetje, po, si më Se zë, se si të do. Po se bëj ka, s'ta lus, s'e bëj. O, Diana, s'e ke come bërë, mo. stas? Përshëndetje. Hola. Jeni këtu? Jo, e dua këtë gocë bash. Jam Bene, grazie. Saluta Orsa Azari. Saluta Diana. Hola, Olsi. Hola Ariana, ¿qué pasa? Todos bien. Bien acostada. Ahora hospital o no hospital? ¿Cómo van? Bien. Ahora Mirë casa. jere vlla si je. Mirë, vëlla, ç'po mirë, ç'a bën? Buenos días. Si Qa të të bëj mua bjedha. O, si të Ka lume. Qa të këtej përgjigje o vlla o lumët. Mirë, mirë vllai, ç'a bën? Ishë, Si te Olci? Nga jeti mirë me mirë me sheu ka dipër, nga i vetë më që? Kuksian jam orës. Ukse. Pa, iso, iso, kushurie. Po, po, po jo se më njeh ti mu mërë, mërë. Po, Po, po. Po çuna, Po. vetëm ju lutem mos u shani këtu aman të keqe vlla. Po, ç'pore kenë më shajt më lungo, po. Nuk e çaj, nuk çaj. Po. Olci, E më po njeh, po, ndodhi më ti njeh. e një kështu fragment se unë s'du do të me probleme. pa, çuna. bro, se s'ka. Në foto jam, o vëlla, po kam syzet edhe nuk më kujton mirë. Edhe në Spanjë kam letur edhe në Itali, vëlla. Të zotë. E vëlla. E ti lungua, u futa dhe lungua para një 2-3 ditëve se e çmendja i kozaku. O Miri, të lutem, o Miri, do të them diçka vlla. Ha vëlla. Unë edhe sikur të më shaj vlla, unë nuk kam gjë me njeri i fal vlla. Unë do vazhdoj rrugtimin tim vlla, nuk dua të shaj njeri me në TikTok. I kërkoj falje të gjithëve nëse kam sharë ndonjë kam bërë gabim. Po ti s'ke shan Unë njeri. çuna o, lungua. dua të shikoj jetën time, na falni nëse kam ofendu ndonjëri, po unë nuk dua të shikoj me asnjë, unë dua të shikoj jetën time çuna, dhe ju që më shani jeni të falur e çuna se e bëni pa të keq dhe Dëgjoj u mirë. ka futur dëgjoj. djalli, po ne jemi jeta është e bukur, na falni dhe kozaku e çuni mirë, s'ka gjë me ne. E morë vesh se shtatin e ke Qa të bëj vlla, qa? O vëlla, dëgjoj çike. Po jo do e them vlla se S'ke shan njeri ti vëlla. Ke shave ti vëlla. Ti je pozitiv, Po. çe ke ti me të shanën vëlla. Kusha lume, lume është vetëm për kallat. Ti je Për aventurë. ti je shpirt zoti e vëlla. Ç'ke ti me të shanën vëlla. Unë të kam thënë shoku, mos u merr me njerëzit, Po djalli, Po djalli vlla çfarë do bësh vlla nuk mos u merr me njerëzit negativë, të kam thënë valla, ti je pozitiv, pozitiv. Po Lugo, a e di se mu, mu çdo ditë nishet në një nga nishet nga një nga lista që s'hyj më në TikTok. Kështu që ti je një nga njerëzit që s'do ishe shkuar nga lista, do hysh gjithmonë. Ta bëj një pyetje o Stazari ma thuj të vërtetën vlla. Po, E dhjeva ditë që piva vlla dhe ndihem çik në faj me thënë e ke drejtën. dhjerë E dhjeva dhe e dhjerë fare. Nuk e ke e dhjerë dhjeva fare. dhe tani unë nuk unë s'kam Ti çfarë e bëj ke e po çuna qef, po qa lidhje ka për sa si nuk e kthej dot më mbrapa. Shive Diana si të bëme puthje, ha? E dashuri në distancë më lungo. Olsi më vjen gjynah shumë për këtë Olsi, më vjen shumë gjynah vlla. Ke rënë dashniti me këtë lungo. Don't Lungu, Niloten. And that is Instagram, see? Nuk e di Olsi, po e shumë njeriu më vjen gjynah me ato. Me ato. Rihanna, lungo, Olsi, lungo, çaj ndodhi? mu që s'ta Çaj morë para ndodhi ti. kësaj vlla, vajti për Sa Lungo, po çka ka ajo valla, është e sëmura ajo çka? See? Jesus. Po po mirë që po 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 mo. Jo vlla, dhe vajti në koma prapë se kishte pirë duhan. Edhe kjo ka qenë në koma 3 muaj, nga që piu bar dhe bari ishte i toksik, i toksik. Molla e s'ka bi barzë. Jo, jo, po jo ta shpjegoj vllai. Ata që bën barin i kishin hedhur një lloj spray helmus për mushkrit. Vdiqën shumë veta. Vajtën në koma. Kjo shpëtoi, nuk e di kush merr vesh nga bari nga ju çuna, Ere, unë e kam pa, po, shpjeguar. Është ajo. Morën Ky çun e Londrës, apo? Jo, jo. Ti e vlla. Se di, jo, jo, di ku ishte ajo toksikja? Te letra. Tani çka ka? Kjo vajti në spital dhe vdiq prap. Kjo vajti në spital se piu duhan prap me mua dhe ja dham pas sa kohë se nuk duhet pi cigare. Do me thënë, me fentanilo, thot njeri. O lungo. Diana, tu no più sigareta, nada. Po çuna, unë po ju them natën, unë po ju them natën e mirë, lungo hym nesër, po rri po ju shoh, po ju ngjej nga dritare se është gati të mëson gjumin. Po. Olsi, të përshëndes. Natën, Rihanna. Adios, natën. Natën e mirë, faleminderit. vlla. Ciao. As i shton se lu. Natën, natën, vlla, faleminderit. Edhe Edhe unë do ta mbyll dhe çikë, vlla. Po miri, faleminderit dhe ty vlla se unë do Ha? Si ishte muhabeti tani? Ka pirë Sa prapë? orë kam bërë live sot vlla? Telefon më të marr. Ta morë. Jo, jo. Kjo vlla atje në Kolumbi mall barishten e bëjnë me një lloj alumini e mbështjellin që e pi direkt. Ai alumini kishte një efekt. Është një lloj letre që e bëjnë të gatshme, ti e pi të gatshme. Ajo kishte një përzierës Po. shumë Ajo është atë që pi. vdekje prurës dhe kjo e piu dhe i vajti në kohë. Para dy javësh i ndodhi prapë e njëjta gjë. Domethënë, Qa thu? Ke që flije. jo, nuk është qeflie kjo, e mora unë qava. Se kjo me mua nuk pinte. Ti e thoj shëpime. Qa Me mua pin ditë për ditë dha u bë dhe u saluja do të bëde Ta caron la. e disa e disa kisha unë pa të një muaj. Po keq punë, po kulo, po kështu. Ta caron ku. Edhe kështu Allah. Riana, come stas? Tutto bien? Po tani ka dalë në spital është, në spital apo qa? Mos ta. Onde andas? Tani është në shtëpi, vlla, po është shumë gocë e mirë. Më vjen shumë. Po pse se more me vete? Sono vlla? di una casa di un amico. Ah, Po sa është e lehtë vlla, se do dhe lek, do gjëra. voy a pasar las copitas de vino. Është njeriu mirë, vlla, unë e kam pa, është Jo, njeriu jo, nuk, pozitiv. po, vlla, mirë, bëre të. Po miri, unë do ta mbyll tani vlla. Do më falësh vlla, faleminderit shumë Pa vlla. merak, o zemra, pa merak. Do ta Unë mbyll pas- Riana. Tani, Miru pas, faleminderit vlla. Natën, Ciao, ciao, zemra. për ja 308 veç i dy muhabete, faleminderit shumë, do hyj nesër vlla. Ciao. Ciao, Oriana, io ti voglio bien, eres buena persona, stai attento, cura la tua vita, stai attenta e non bevi più alcol e nada. Tú tampoco, que el vino te hace Comprendes a me? Io ti voglio bien sempre. Ti chiamo más tardi, ok? Ok. Ciao, ti saluto. Ciao. Dashnore kolumbiane nuk. Është njeriu mirë vlla shumë. Tani mari E mirë di. Tani e babain e Vlorës bëjmë si muhabet. Po bëj babain e Vlorës, kush është babai i Vlorës i Vlorës, s'di njeh po. E mbyll, e mbyll live-in di. Jo, jo. Jo s'e kam mbyll, po më merr babain e Vlorës. Po janë 800 veta vlla, ça do mbyll? Janë shumë. O baba, ere vlla. O vlla, bëma Allah shpali se nuk po di ç'ja. Përshëndetje shok këtu o vlla, jeta O vlla im. Po po, ku nga e kemi këtë djalin? O Lungo si je? O, o burrazer i mafies o. Nga e kemi këtë djalin? Nga Vlora, nga Vlora Lungo. Ah, Vlla i mafies, vlla i mafies. Vlla i mafies. Mafia çakal. E kam parë fare mafia nga Jo, live është Lungo dhe tani. Po, po qa be, vlla, plasi vera, baba. Plasi vera me tokë lart. Më ka marrë inat shokët. O, zoti i madh. Më ka marrë inat shokët. Se sado që porosin në TikTok, unë po bëj më shumë lekë te bota e krimit. E kupton, ka bërë 50.000 euro me një, shokët janë te 28.000 euro në TikToku. Mos e kini me mua se kam bërë 50.000 euro, se jam allergjit e rruga, vlla. Sa bere 50.000 euro? I kam bërë kokën leku dhe nuk ma ndjen fasule fa Të më vdes Të më Mirë vlla, unë ju përshëndes, ju mora për qef, kalofshi bukur vlla, jeta është e bukur. Ciao Lungo. Po jeta është e bukur vlla im. 50.000 euro paguajmë kurva në muaj të E di vlla, po ne jemi pozitiv o vlla, ne jemi me 800 veta në live i kemi lënë. Përshëndesim të gjitha njerëz, u kërkojmë falje të gjithëve për fjalorin tonë. Ndoshta kemi bërë ndonjë gabim, na falni çuna, po ne jemi real, nuk bëjmë plane. E marrim jetën si vjen dhe nuk i servilosemi askujt. Jeta është e bukur, shumë faleminderit nga zemra. Të gjithëve ju që jeni te mua çuna, Faleminderit të gjithëve Mario ma ti bubullima nga si je ore ti real po real jam me bubullima. Bubullima e Lushnjës e? Prit një sekond vete çik mbaj. O bubullima, faleminderit shumë dhe ty dua të bëj një përshëndetje speciale çuna për të gjithë ata që më kanë ndihmuar mua në Amerikën Latine, i rujt Zoti i Madh. Çuna të mirë, faleminderit nga zemra, gjeta dhe këtu në Brazil një çun me zemër të madhe si në Kolumbi, shumë faleminderit gjithëve ata që më ndihmuan mua i rujt Zoti se janë njerëz tamam dhe unë s'ja harroj kurrë çuna ça t'u them me unë janë të rrallë po gjenden e çuna se duket rob i mirë 800 veta jemi faleminderit dhe njëherë të gjithë çunave në Kolumbi Dhe këtu në Brazil takova një tjetër unë s'maj mend vlla. Jo e s'kam pirë kafe unë po kam taku një shqipe këtu që më respektoi vlla. Edhe më kujton ata të Kolumbisë ata kanë ikur në Amerikë. Po më kanë respektuar vlla po janë të rrallë këta njerëz çunat këtu bravo po ti bubullima. Ka respektu një çun këtu shumë njeriu mirë vlla. Jam shumë i lumtur që më në fund gjeta një njeri tamam dhe jo llapa llapa. Po çuna me vepra çuna të thjeshtë çuna që nuk merren me tik tok po thjesht pse nuk erdhe në USA o lungo o big man nuk erdha vlla se nuk e kisha terezinë o vlla nuk Po pse shkon në USA ne? Unë ikja po ça do bëj nuk ishte momenti për mua më kupton po doja të thoja jam i lumtur e çuna që takova një çun të mirë këtu se këtu thoshin jo do të marrin peng po ça do marrin mua peng a vlla mua me mua çunat kënaqen o Coventry me mua kënaqen se unë jam pozitiv kaloj bukur nuk shes njerëzit dhe të gjithë ta që shpifin për ne janë mashtrusa të gjithë ta që shpifin për ne janë inatçi se unë nuk i shes njerëzit se gjithë se kanë ca plera këtu që thonë jo shite jo bere jo ky unë nuk njoh njeri Nuk non conosco nessuno, non sento, non hablo, o çuna. Unë nuk dua të di kush është ky çuni, ça bën e si e quajnë edhe nga është. Nuk më intereson. Mua më intereson respekti, domethënë atë e tregon vetë jeta, je fis, ça thotë ky vëlla.